Mëngjesi i së mërkurës të gjeti për sëri lagjën do dona në Prishtinë të tëmë. Me që kësa i të pabanuar, për të katër të nëherë po i vjetë flaka. Zjarë fiksit ishin të shpejtë edhe kësaj radhe që të shuan zjarën, por këta thanë që kanë një problem kër intervenojnë në këtë pronë. Aja që është dëmshmë është që ishë fësini dhe të shkarton problem, edhe emitimi i, i tymit, marandaj të lashtë edhe për zjarfix, me arme intervenu, se mund të më të ndodhë që edhe të përhapit dhe pëse aja shpia nuk është shumë afer. Aja është pronë private, asë komuna nuk më të intervenon në bëjt i shka, që është me të mëshirën e atyre njerëzve se thom, e, të pandërgjetë shumë. E një banor të regon që në këtë shtëpi gjatë natës hedhin he vazhdimisht në beturina. Ja, ja, kërë shvja vetë, më <gëshmë> bërdo, kërë ka për gjujë gjithu e gjujë. Kajtë, që e më hëllë në tonë. Që e kërë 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 Mune në rikollë, që ka me o tani. Përveç që hedhin beturina, kjo shtëpi përdoret nga qytetarët edhe për nevoja tjera. Banorët mbra pa kamerës të regojnë që në këtë shtëpi përveç që hedhen vazhdimisht në beturina nga banorët që janë afer, këtu merën edhe droga të ndryshme. Televizioni ka tentuar të marrë informacione për këtë rast edhe nga policia e Kosovës, por të njëtit nuk kanë këthyër përgjigje.